Qeveria Maqedonisë Veriut i kërkon kuvendit ta zgjasë edhe 6 muaj gjendjen e krizës. Në spitalet e vendit aktualisht po mjekohen 1256 pacient të prekur nga COVID-19. Një tërmet prej 3.9 gradë si pas shkallës Richter është regjistruar në brezin kufitar mes Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës. Qeveria prezanton zyrtarisht Vlado Buçkovski, emisari sa po emëruar, deklaroi se do të përpiqet të rikthej besimin te marrëveshja me Bullgarinë. Të ndruar shikues, përshëndetje. Qeveria i ka kërkuar kuvendit zgjatjen e gjendjes së krizës për 6 muaj të tjera me qëllim që të përballet në mënyrë sa më efikase pandemia dhe të garantohet mbrojtja e shëndetit të popullatës. Drejtori i Qendrës për Menaxhim me Kriza Stojan Çangelov tha se gjendja e krizës duhet të vazhdohet sepse ajo ofron mekanizma të cilat në situata normale nuk do të mund të ishin në dispozicion. Qeveria kërkon që gjendje krize të ketë deri në verën e vitit të ardhshëm. Në mbledhjen e djeshme të ekzekutivit është kërkuar nga kuvendi që të vazhdoj gjendjen e krizës deri më 30 qershor të vitit 2021. Për këtë bërim e dje edhe zëdhënësi i qeverisë Dushko Arsovski në konferencen e sotme në të cilën u prezantuan vendimet nga mbledhja e fundit e qeverisë. Qeveria në seancën 25 e miratoi propozimin e Komitetit për Koordinim dhe Sistemin për Menaxhim me Kriza dhe vërtetoi tekstin e propozim vendimit për vazhdim të gjendjes së krizës në territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. I pyetur që të prononcohet për qëndrimin e tij personal sa ka nevojë për vazhdim të gjendjes së krizës, drejtori i Qendrës për Menaxhim me Kriza Stojan Çangelov tha se nuk mund ta thotë mendimin e tij personal, megjithatë konsideron se ka nevojë të aprovohet kjo kërkesë. Unë këtu përfaqësoj institucion dhe nuk mund të flas në emrin tim personal. Në emrin tim personal mund të flas në shtëpi. Si përfaqësues institucionit, unë thellësisht jam i bindur se gjendja e krizës duhet të vazhdohet sepse ajo na ofron mekanizma të cilat nëse nuk do të kishte gjendje krize, nuk do të mund të jenë në dispozicion. Eventi edhe tani gjendet në gjendje krize 30 ditore e cila duhet të përfundoj deri më 19 vjetor. Në gjendjen e krizës shteti merr më shumë fuqi si mbi sektorin publik ashtu edhe atë privat. Në këtë mënyrë mund të përdoren edhe burime teknike ato njerëzore për fshirë dhe ushtrinë. Aktualisht rreth 200 trupa ushtarak janë angazhuar për të siguruar spitalet e qendrave Covid. Mjekët ushtarak gjithashtu janë të angazhuar në trajtimin e pacientëve në qendrat spitalore. Numri të infektuarve nga koronavirusi dhe atyre që kërkojnë ndihmë nëpër spitale për shkak të komplikimeve nga virusi vazhdon të rritet. Gjatë 24 orëve të kaluara në qendrat e Covidit në mbar vendin janë hospitalizuar 804 pacientë për shkak të komplikimeve. Ministria e Shëndetësisë informoi se numri i përgjithshëm i pacientëve pozitiv të cilët trajtohen në repartet infektive në kryeqytet dhe në spitalet në vend është 1256 dhe ka rreth 183 të lirë në qendra. Gjatë 24 orëve të kaluara në qendrat e Covidit në mbar vendin janë hospitalizuar 804 pacient për shkak të komplikimeve me koronavirusin. Gjithsej, 452 persona të dyshim dhe të konfirmuar me COVID-19 trajtohen në repartet infektive në kryeqytet. Si pas raporteve të spitaleve të cilat mbërin në Ministrinë e Shëndetësisë, në bazë ditore, në spitalin në Manastir trajtohen 80 pacient pozitiv ose të dyshuar me COVID-19. Në spitalin në Shtip trajtohen 62 pacient. Në repartin infektiv në Tetov ka 46 pacient. Në Veles, 54 të sëmur, ndërsa në Kumanov, 110 pacient pozitiv ose të dyshuar me COVID-19. Në qendrën COVID në Ohor trajtohen 95 pacient, në Prilep 123, në Gostivar 52, ndërsa në Struk 30 të sëmur. Në spitalin në Strumic trajtohen 62 pacient, në Koçan 15, në Kërçov 20, në Kavadar 20, ndërsa në Gjevgjeli 15 persona pozitiv me koronavirus. Ministria e Shëndetësisë informoi se numri i përgjithshëm i pacientëve pozitiv ose të dyshuar ndaj koronavirusit, të cilët trajtohen në repartet infektive në kryeqytet dhe në spitalet në vend, është 1256 dhe ka rreth 183 të lirë në qendrat COVID.
Numri përgjithshëm të infektuarve, përjashtuar ditën e sotme, ka arritur në 62.925. 20.188 pacient janë shëruar, ndërsa 1.792 kanë vdekur. Raste aktive momentalisht ka 20.965. Britania e Madhe është vendi i parë në botë që miratoi vaksinën mbrojtëse ndaj COVID-19 të përgatitur nga Pfizer dhe BioNTech. Autoritetet turke bëjnë media se do të nisin vaksinimin kundër koronavirusit më datë 11 dhjetor. Turqia do të ketë 20 milion doza të vaksinës kineze Sinovac. Ndërka që Interpoli ka paralajmëruar në lidhje me praninë rrjeteve të ndryshme kriminale që mund të synojnë shitjen e vaksinave false kundër koronavirusit. Britania e Madhe është vendi i parë në botë që miratoi vaksinën mbrojtëse ndaj COVID-19 të përgatitur nga Pfizer dhe BioNTech. Agjencia, e cila është përgjegjëse për certifikimin e barnave, njoftoi se vaksina që rezulton se ofron mbrojtje deri 95% kundër virusit, është e sigurt për të përdorur dhe imunizimet do të fillojnë nga java e ardhshme. Kryeministri Boris Johnson, në një postim në rrjetet sociale, është shprehur se autorizimi i vaksinës do të rikthejë jetën në normalitet. Është diçka fantastike se është autorizuar vaksina kundër koronavirusit, Pfizer BioNTech. Vaksina do të vihet në dispozicion në të gjithë mbretërinë e bashkuar nga javë e arshme. Është mbrojtja e vaksinës që do të na lejojë të rimarim jetën tonë dhe të rimëkëmbim ekonominë përsëri, ka shkruar ai. Britania e Madhe ka porositur 40 milion doza të mjaftueshme për të vaksinuar 20 milion njerëz me dy të injeksione secili. Ndërkaq, Bashkimi Evropian mund të miratojë vaksinën Pfizer brenda disa javësh. Një mendim mbi autorizimin mund të lëshohet brenda disa javësh, varësisht nga të dhënat për cilësinë, sigurinë dhe efektivitetin e vaksinës, than nga Agjencia Evropiane e Barnave. Agjencia tha se vlerësimi për vaksinën mund të jetë gati më së vonë deri më 29 dhjetor. Edhe kompania Moderna, e cila ka përfunduar fazat e testimit të vaksinës së saj kundër COVID-19, kërkon autorizimin për përdorim në vendet evropiane. Vendimi për këtë vaksin mund të merret jo më vonë se data 12 janar. Në ndërkohë, Organizata Ndërkombëtare e Policisë këtë të mërkur ka paralajmëruar në lidhje me praninë e rrjeteve të ndryshme kriminale që mund të synojnë shitjen e vaksinave false kundër koronavirusit. Në një deklaratë së fundmi Interpol, Meselin e Francë ka ngritur alarmin global për zbatimin e ligjit në 194 vendet e tij anëtare, duke i paralajmëruar ata që të përgatiten për jetët e krimit organizuar që synojnë vaksinat COVID-19, si fizikisht, ashtu edhe në internet. Ndërsa qeverit po përgatiten të shpëndajnë vaksinat, organizatat kriminale po planifikojnë të infiltrojnë ose të prishin zinxhirin e furnizimit, ka thënë sekretari i përgjithshëm i Interpolit, Jürgen Stock. Në javët e fundit, rezultatet pozitive të vaksinave kanë gjallur shpresat për t'i dhënë fund pandemisë që ka goditur ekonomitë dhe ka marrë më shumë se 1.45 milion jetë në të gjithë botën. Të dyja këto kompani synojnë autorizimin dhe për përdorim të vaksinave në Shtetet e Bashkuara. Një tërmet prej 3.9 gradë si pas shkallës Richter është regjistruar në brezin kufitar mes Maqedonisë Veriut dhe Kosovës. Si pas Qendrës Europiane Seismologjike, tërmeti ka qenë 8 km afër Shkupit dhe 82 km larg Prishtinës. Tërmeti ka qenë në thellësi prej 1 km, ndërsa dritet janë ndjerë në Shkup dhe rrethin. Deri në këto çaste, nuk janë raportuar dëme materiale. Sot, pjesa jugore e Ballkanit është goditur edhe nga dy tërmete të tjera. Më herët dy tërmete kanë dridhur Greqinë, por të njëjtit nuk janë ndjerë në vendin tonë. Ish-kryeministri Vlado Buçkovski është prezantuar sot zyrtarisht në detyrën e emisarit special për kontestin me Bullgarinë. Buçkovski tha se në fokus do të ketë implementimin obligimeve që ka marrë vendi nga marrëveshja në shkruar me Sofien zyrtare me qëllim që të dërgojë mesazhin e duhur palës bullgare. Në anën tjetër është shprehur ministri i jashtëm Bojan Osmani, i cili deklaroi se në këtë rast po emërojmë një person teknik, por një ish-kryeministër që ka përvojë dhe njeh mirë marrëdhëniet mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut.
Nuk po emërojmë një person teknik, për një ish kryeministër që ka përvojë dhe i një mirë marrëdhëniet mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Kështu është shprehur ministri i jashtëm Bujar Osmani gjatë prezantimit të emëruarit special për kontestin në Bullgarinë ish kryeministrin Vlado Bushkovski, për të cilin u shpreh se ka besim në aftësitë dhe përvojën e tij për të tekaluar këtë problematik. Osmani tha se qëllimi dhe angazhimi i qeverisë në këtë fazë është rikthimi i besimit në marrëveshjen për miqësi, të cilën ai e sheh si mjet kryesor për deblokimin e procesit integruar. Në këtë drejtim, krahas këtyre mekanizmave politik, intensa jonë është të përkushtohemi ndaj implementimit marrëveshjes edhe përmes emrimit të një përfaqësuesi special i cili si detyrë të mandatit tij do të ketë pikërisht realizimin e çështjeve me interes për dy vendet të përfshira në marrëveshjen e miqësisë dhe unë do thoja edhe kthimin e besimit në këtë mekanizëm i cili është mjeti më i rëndësishëm në tejkalimin e çështjeve të hapura mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Profesori Vlado Bushkovski tha se në fokus do të ketë implementimin e obligimeve që ka marrë vendi nga marrëveshja në shkruar me Sofien zyrtare, me qëllim që të dërgojë mesazhin e duhur palës bullgare. Ja se nadëvam dhe kësumoj të iskustvo. Unë shpresoj se me përvojën time, me besimin që e kam edhe në opinionin bullgar, do të jemë sinjali qartë për angazhimin e qeverisë tonë në përmbushjen e detyrimeve të marra nga marrëveshja për bashkëpunim dhe miqësi. Me kënaqësi e pranova këtë sfidë sepse jam i bindur se mund të arrijmë të zgjidhjet që do ta deblokojë procesin dhe nga ana tjetër do të jetë në frymën e vlerave evropiane me respektimin e të rëndësishëm të dinjitetit tonë. Me emërtimin e ish kryeministrit Vlado Bushkovski, ministri Osmani tha se mbushet edhe një zbrastir diplomatike që u krijua pasi vendi nuk ka emëruar ambasador në Bullgari. Vëmëllot të përmëne edhe sot proteston për si shtonë ata, ti thonë Zaevit mjaftë është me poshtrime dhe shqitje të historisë dorheqe me njëherë. Sot është dita kur të gjithë qytetarët e Republikës e Maqedonisë do të vazhdojnë së bashku në betejën për mbrojtjen e nderit dhe dignitetit të shtetit Maqedonisë. Sot është momenti kur qytetarët e Shkupit, Kumanovës, Makedonska Kamenicës, Probishtipit, Delçevës, Pehçevës, Berovës, Vinicës, Radovishit, Vallandovës, Doranit, Velesit, Kavadarit, Prilepit, Manastirit dhe Ohrit do të bashkohen kundër krimit të quajtur Zoran Zaev dhe LSDM, thuhet në komunikatën e VMRO-DPMNE-s. Protesta në Shkup veçmë ka nisur me bllokimin e udhkryqeve para qeverisë dhe Ministrisë së Punëve të Jashtme, ndërsa protesta në 15 qytete tjera do të fillojnë nga ora 18. Partia Maqedonasë në pushtet LSDM e ka akuzuar Kristian Mickovskin për tentim për të bllokuar punën në kuvendit dhe bashkëpunim me strukturat në Bullgari. LSDM kërkon nga Mickovski që të dalë publikisht dhe të sqarohet për këto çështje. Kush ia dha informacionin në lidhje me copëzimin e pretenduar të shtetit? Pse nuk e raportoi atë në institucionet kompetente? Për cilat struktura në Bullgari dhe për çfarë qëllimesh punon Mickovski? Mickovski të dalë në publik dhe të përgjigjet, të mos presë që dikush tjetër të flasë për punën e tij tinzare. Atë dhe u ynë është i tërë dhe mbetet i tërë. Mickovski është një rrezik për shtetin dhe qytetarët. Mickovski dhe VMRO-DPMNE vazhdimisht blokojnë luftën kundër koronavirusit, blokojnë punën në kuvendit, blokojnë përparimin drejt NATO-s, luftën kundër krimit dhe korrupsionit, thonë nga LSDM-ja. Autoritetet po koordinohen në përpjekje për të përmirësuar ambientin e sor, qyteti Shkupi dhe 11 komuna kanë shkruar sot një memorandum bashkëpunimi i cili synon që të rrisë efikasitetin e inspektorëve të mjedisit. Kryetari i qytetit Shkupit Petr Shilegov deklaroi se qëllimi i përbashkët është krijimi i një shërbimi inspektorësh efikas dhe të pavarur. Qyteti i Shkupit dhe 11 komuna që përfshijnë administrimin e qytetit kanë shkruar memorandum për bashkëpunim për çështjen e inspektimit të mjedisit jetësor. Petr Shilegov, kryetari i qytetit të Shkupit, tha se presi miratimin e marrëveshjes nga Këshilli Bashkiak për bashkëpunimin komunal, i cili pritet të funksionojë nga 1 janari. Shërbimi i përgjithshëm do të koordinohet nga ana e inspektoratit të qytetit të Shkupit dhe se numri inspektorëve që kanë në dispozicion është 115. Vatri zajet në shkitim, qëllimi i në përbashkët është të krijojmë shërbim inspektorësh efikaz dhe të pavarur, eliminim gjithë përfshirës të keqpërdorimit të shërbimeve inspektoriale dhe me më shumë dënime për ata që nuk respektojnë ligjin dhe më shumë edukim për qytetarët në drejtim preventiv. Për këtë ky memorandum vendoset në bazat të përbashkëta nga ana e inspektimeve, e zgjerojmë dhe ndërtojmë ekipin dhe avancojmë të gjithë procesin para formimit të policisë komunale të përbashkët.
Inspektorët për mjedisin njëcor, komunal dhe rojet komunale, së bashku me inspektorët dhe rojet prej të gjitha komunave të Shkupit, tani më janë një ekipi për bashkët, thash i Legov. Kjo e kjo format për shkak të mbrojtjes ambientit jetësor dhe natyres, marjes e masave mbrojtjes dhe zhdukje në ndotjes e tokës, ajrit, mbrojtje nga zhurma. Shilegov tha se për rendin komunal dhe mjedisi në Shkup nuk ekzistojnë kufit administrativ as pengesat administrative. Vazhdojmë me temë lajmet. Komisioni Europian ka miratuar në takimin e së mërkurës të Kolegjit Komisionarëve një strategji për agjendën e re të raporteve transatlantike, më saktësisht raporteve mes Bashkimit Europian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Komisioni në këtë dokument nënvizon nevojën për bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara për të forcuar rendin multilateral botror dhe për të përballur së bashku me sfidat e reja, nga prapë koronavirusit e deri tek forcimi i mbrojtjes dhe sigurisë. Në këtë agjendë strategjike të Komisionit Evropian përmendet edhe nevoja që BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara të vazhdojnë bashkëveprimin edhe në Ballkanin Perëndimor, sidomos në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Bashkimi Evropian planifikon që të mbajë një samit mes BE-s dhe Shteteve të Bashkuara në pjesën e parë të vitit 2021. Dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë ka nisur më 2011 në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Ky dialog ka për qëllim normalizimin e plot marrëdhënieve mes dy vendeve. Së fundmi, Shtetet e Bashkuara kanë intensifikuar përpjekjet e tyre për të afruar palë drejt normalizimit të raporteve dhe në këtë kuadër më 4 shtator në shtëpinë e Bardh, Washington, Kosova dhe Serbia nënshkruan marrëveshje për normalizim ekonomik. Numri i viktimave në sulmin në Gjermani ka shkuar në 5, pasi një 51 vjeçar hyri me makinë në turmën e njerëzve në sheshin Trier. Policia Gjermane ka konfirmuar se edhe një viktim ka vdekur si pasojë plagave, duke shtuar në 5 numrin e të vdekurve. Në mesin e të vdekurve është edhe një fëmijë 10 vjeçar. 51 vjeçari, i cili është arrestuar në vendin e ngjarjes, ishte në gjendje të dehur dhe thuhet se kishte për qëllim të shkaktonte sa më shumë viktima. Të paktën 30 persona raportohet se janë lënduar pas sulmit, i cili deri tani nuk thuhet se është terrorist. I arrestuari do t'i paraqitet të mërkurën gjykatësit. Sipas dhënave të para të prokurorisë, ai ka shenja për një sëmundje psiqike të arrestuarit. Autoritetet duhet të vendosin nëse ai do të dërgohet në paraburgim apo në një qendër të mbyllur psikiatrike. Departamenti i Drejtësisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po heton një skem të mundshme të rishfetit që përfshin kontribute politike në këmbim të faljes presidenciale sipas disa dokumenteve gjykatës. Dokumentet gjykatës janë redaktuar para se të publikohen dhe emrat e të dyshuarve janë fshirë me ngjyrë të zezë. Nuk ka asnjë referencë për presidentin amerikan Donald Trump ose për fushatën e tij, por dokumentet i referohen një skeme të fshehtë lobimi nga dy individ të bërë ndaj zyrtarëve të lartë të shtëpisë së Bardhë për të fituar falje ose heqjen e dënimit nga presidenti për një individ të paemëruar. Të dyshuarit, njëri nga ata që është avokat, përmendën kontributet të konsiderueshme të fushatës së kaluar dhe pritjet kontributeve thelbësore politike në të ardhmen në këmbim të faljes presidenciale ose heqjes së dënimit, thuhet në dokumente. Presidentët kanë autoritet të gjërë kushtetues për të ofruar falje federale dhe praktika është e zakonshme, me vetëm disa javë mbetura në presidencën e tij, Trump pritet të shpallë një mori faljesh përfshirë edhe ndaj aleatëve politik. Ishte kjo dora për të edicion lajmeve të ndruar shikues, faleminderit që na ndoqët dhe miru takofshim sërish në lajme të radhës.